Banorja e Big Brother VIP5, Viola Morina, u bë sërish protagonistja e një momenti emocional dhe të tensionuar brenda shtëpisë. Gjatë një debati me konkurrentët, Viola u shpreh me tone të larta dhe të nervozuara, duke kritikuar ashpër sjelljen e banorëve të tjerë. Asnjëri nuk janë në gjendje për të ulur me i dhënë pozitivitet njëri tjetrit, me i dhënë kurajo, me i dhënë dinjitet, forcë. Çfarë jeni ju, çfarë jeni, far e fliqur, tha ajo. Pas këtij shpërthimi, ajo u tërhoq në dhomën e gjumit, ku pa qartë, duke qartë dhe duke përjetuar emocione të forta. Kjo situatë ka nxitur reagime të shumta brenda shtëpisë, duke e bërë Fiolën sërish një nga figurat më të përfolura të këtij edicioni. Ky është vetëm një nga episodet e shumta ku Fiolla ka treguar shpërthime emocionale dhe tensione të forta, duke bërë që publiku të ndjek me interes çdo lëvizje të saj brenda Big Brother VIP5. E njëjta ka pasur edhe disa raste ku është përfshirë në debate me të tjerë, duke marrë parasysh stilin e saj të drejtë për drejtë.